Oj, Ela, hur bokar? Oh, Ela, mirë se ke ardhur. Faleminderit që je bashkë me neve sot. Apo të pëlqen studio? Po. Çka po të pëlqen më shumë këtu? Ha? Po më pëlqen. Çka po të pëlqen më shumë? Dritat. Dritat edhe? Kthau çtu, kthau. Kthau çtu, kthau. Çka po të pëlqen më shumë? Dritat edhe? Edhe? Edhe ngjyrat. Edhe ngjyrat. A pishet që na kena pak pink çtu ngjyra? Po. A je lumtur që po den televizor? Po. A, kanë me të po edhe shoqet? Edhe kanë me të po krejt në televizor. Qure vetën atje, qure? Ha? A shkojnë a ullëm më në kreveta? Ani. A ullëm re ato më pak që atë bisedojnë asi dy shoqe? Ani. Qa kena mu buna dyja? Shoqe. Qa fe shoqen tane? Hajde dhe ullu. Gotu, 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 gotu. Oj, Ela, more. Tregom, more, ti qka po bën? A? Qysh po kalon të? Po kaloj me peshqe. Me peshqe, bravo! E qka ke vesh? Kusht ka vesh ty ka qëtë bukur? Ha? Kusht ka vesh që ka qëtë bukur? Kusht ti ka ble ty këto tesha? Mi ka ble babi. A i zgjedh ti tesha qka po dën me vesh? Po. A i tregon që kjo po më pëlqen mu? Po. A? Po. Cilat në gjyrat pëlqen ty ma shumë mi vesh? Blue, pink. Blue, pink? E kaltër të pembe? Po. Edhe me purple. Edhe me purple, vjollë, se sikur s'kena jonë këto? Po. Aha. Sa vjetë i kite? 4 vjetë. Të qështë e ki amrën? Suela Kodraliu. Suela Kodraliu. Prej ka jeti, Suela? Ku jeton të? Të babi jam. Të babi jë. Qështë e ka amrën qaj vend ku jeton të? Ferizaj! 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 A ki motra? Po. Sa motra i kite? Dë motra. E vlo? A ki vlo? Po. Sa vlezër i kite? Tëri. Tëri vjetë. E që to këpuca sot bukra, oj Suela. I këmë ble. Kur i ke ble që to këpuca? Sot i këmë ble. Vesh për me arnë me dojnë televizor i ke ble që to këpuca, po? Po. Une, a jetu shkutin këpsht? Po. A ki shumë shoqe? Po, plot. Kush është shoqe ajo të e ma e mirë? Se dhe unë kam plot shoqe. A? Kush është shoqe ajo të? Shoqe e më është Abeja. Abeja? Abeja. Tjetër? Abeja, Sela, si. Anea, mo? Alore. E mu më harrove pëse sta Evelina? Evelina. Ta është Evelina shoqe ajo të? Po. Se më harrove, hajde dhe njëherë, kush është shoqja jote? Abeja, po. Sela. Tjetër? Anea. Tjetër? Alore. Tjetër? A? A? Me thëmë, edhe njëra? Edhe njëra? Kush tjetra? Që që kom e amrinu në? Kush jam une? A su bënëm na dyra shoqe? Mësusja. Mësusja? Po, mire ki, mësusja. Suela, mun kanë të regu që ti i din krejt krye qytetat. Po, i di. Kur i ke mësu ti? Bobi më ka thënë. Bobi ti ka mësu krejta? Po. E atë ka pëlqy ti me i mësu? Po. Apo mi të regon mu? Po. Hajde, Kosova. Shqipëria. Kosova, kush është krye qytetë? Kush është? Prishtina. E krye qytet i Shqipëris, kush është? Tirana. Bravo, kush është krye qytet i Amerikës? Washingtoni. Bravo, krye qytet i Anglis? Roma. I Anglis, i Anglis. Londra. Londra. Kush është i Gjermanis? Berlini. E i Francës? Parisi. E i Italis? Roma. E i Japonis? Tokjo. Bravo, i Macedonis kush është? Skupi. E Austris? Vjena. I Bosnjës? Sarajeva. I Slovenis? Ljubljana. Opa, i Kroacis? Zagrepi, sova. I Zagrepi është, a? Unë e se kom dit, unë e tash prej te e jom të imsu. A bënë me imsu edhe mu? Po. Hajde pimsuami, pra. E kush është i Turqis?
Turqis? Po, Turkia. Ankaraja. E kush është i Greqis? Zagrebi. Jo, i Greqis, i Greqis. Athena. Athena, bravo! E kush është i Portugalis? Lisbona. Bravo! E Ispanjës? Madride. Edhe i kush është i Zvicrës? Berna. Kush është i Suedis? Stukulmi. Kush është i Çekis? Praga. E i Danimarkës? Kopenhaga. Bravo, bravo, bravo. Hajde pilojm pak. Unë po duam të dit edhe alfabetin t'ja edin. Pilojna pak çato, okay? Hajde shkojmë. A i ke mësu t'i shkronja atë krejt? Po. Apo vjen t'i unë e ullën bashk? Hajde, opa! Po i di! I di në krejt, a? Po. Prit. Qërëm? Prit, vishë të ndryqë unë që t'mikrofon, vishë pak, se e huqa drisona ullën bashk. Opa, sa bukur. Hajde! A, B, C, Q, D, V, E, E, N, F, G, J, H, I, J, K, L, L, M, N, N, O, P, Q, R, R, S, Š, T, F, U, V, Z, Č, U, Z, Ž. Ž. Bravo! E, kur e ke mësu ti alfabetin? Sa vjet i ke pas? 4 vjet. 4 vjet e ke mësu alfabetin, po. A? E kofsht, a i din ti kofsht cilat jën kofsht? Po. Hajde, tregomi mu cilat jën kofsht edhe shpes qëto. Kush është qëto? Masi si kemi shkronja. Ario. E kë? E. Qka është aj? Qka është? A është tigër? Po, tigri. Tigri është. E kjo, qka është kjo? Ora. E kjo? Pula. Bravo. E këto, qka janë këto? Ta janë... Pe! Qka janë këto? Be! Këta janë qip. Qip, delet, bravo! Bravo, bravo, bravo. E kjo kush është kjo? Luani. Luani. E këto që ka janë? Flutura. Flutura. E kjo? Mocja. Ndërsa kjo këto? Elefanti. Bravo. E ti, a ke fillu me e ledzu? Po. A din me e ledzu? Po, mëra. Qka përshkrun që to? V, I, Z, N, T. Vizët. Hajde përshkojmë edhe diqka tjetër. Hajde qëto që të ledzoje? Ani. R, U, S, H, I. Rusha. Rushat. Hajde përshkojmë qëto? Hajde qëto? Ani. I, R, I, Që, je. Iri që. Bravo, a lojnë pak librën anësh? Ani. Tregom ty që ka të pëlqen ma shumë kur ti mësën shkronjat edhe kur mësën me e lezu. A? Që ka të pëlqen? Rushi. Po? Banana. Po? Edhe që tërsen grapes. Tjetër? Edhe... Sa orë në ditë mësën të shkronja? Edhe... Meni... Edhe do fruta. Edhe do fruta tjerë, s'ka rëndësi. E a i ke motrat më të mdhaja, a më të vogla? Më të mdhaja. Më të mdhaja se ti. A shkojnë ato në shkollë? Po. Në cilën klasë janë ato? Ato janë në pesë qa. Në të pesën, e a mësën të bashkë me to me ledzu? Po. A veç me babin edhe me halën? Me babin edhe me halën. Mësën me e ledzu. Unë e kom dëgju Suela që ty të pëlqen edhe me e këndu. A të pëlqen muzika? Po. Kusht të pëlqen ma shumë prej këngëtarve?
Ha? Ka në ndëgjën ti? Qka ndëgjën? A vjena jo ditë, o nartë të shpia. Hajtë, apo që është me e knu? Apo knam pak edhe me valzu? Apo në apë këndon që atë kongë? Po, po. Hajtë, qunë kome dhe këndoje. Këndoje dhe valzo. Ani. Hajtë, këqyre kamerën? A vjena jo ditë, o nartë të shpia. A vjena i moment, o në... Por të shpija... Mirë! Bravo, vazhdo! A e kryve? Po. E kryve, do me thonë. E numrat, a i ke mësu Suela numrat? Po. Dërin sa din ti me e numru? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 9, 10. Dërin 10 i ke mësu, apo? Po, dërin. Cilin kong po ki qef me ta këndu Florindi? Po një di krejt. Ti din krejt. Apo ki qef me e këndu me Florinti një kong? Te mikrofoni që atje. A? Po një di. Po anja, apo dën me dojnë me e këndu që atje. A? Me kitar? Be, be, ba. A e din kongën që po e këndu Florinti? Po një di. Ba, ba, black, shin, heavy anymore. Yes, sir, three, red, bow. Hajde, shkojnë a e këndojmë të Florinti. Hajde, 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 hajde. Florent ka me e këndu kongën. A mi a jatë mikrofonin? Po, sigurisht, Florent. A mi reka, po veç mi ullë. Hajde, ullim poshtë. E që qështu mas letim. A vjen a jo... Prit, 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 ja nisim, prit. Hajde, nesja, a vjen a jo ditë për dojka. A vjen a jo ditë, unë orë të shpija, a vjen a jo matë, mirë. Cilën kongë e këndove ma hirët anglisht? A vjen a jo ditë, unë orë të shpija. A e këndojmë kongën, qingji vogël, rinë me ndu shëmbe, be, be, pa. Pone e di. Hajtë, këndoje. Ba, ba, black, shin, heavy anymore, yes. Bravo! Apo e përqafon shoqën tone? Hajde, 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 hajde. Apo i thujmë krejt shikuzve faleminderit që nga kam po? Apo i thujmë tungë? Tungë, faleminderit që e keni ndjek Suelën. Në vazhdim të dashur miq, po e sillim një storje nga edicioni 16 i festivalit Dam, të shohim se kush performoi të shtunën që e lan pas.